Demi, kariera. Keni kujdes me njohjet e reja të biznesit, sepse vështirë se mund të vlerësoheni duke bërë kontakte të dobishme. Ju jeni shumë të aftë të punoni vetëm duke përparuar, e kështu që para si gjithash duhet të bëni një marrëveshje me veten se ku dëshironi t'ju çojnë planet tuaja dhe si dëshironi që të bëni ndryshimet e nevojshme për të arritur atje. Në punën ekipore, gjestet empatike zgjidhin keqkuptimet, tregoni mirë kuptim dhe njerëzit do t'ju hapen, ndërsa për të hequr dyshimet e tyre dhe për t'i inkurajuar ata të jenë sa më shumë produktiv, thjesht duhet të dëgjoni me kujdes. Shëndeti. Është koha për të krijuar kujtime të bukura. Dokumentoni çdo ngjarje në të cilën ju mund të merrni pjesë. Kënaqeni me argëtimin aktiv që do të jetë shumë i këndshëm se yoga, meditimi dhe praktikat relaksuese. Dashuria. Në marrëdhëniet me partnerin do të keni konfrontime dhe të zbuloni pikat tuaja të verbra. Për shembull, sa e keni patur mirëqenie me partnerin tuaj dhe si e keni vlerësuar mjaftueshëm cilësitë e kontributin e tij në marrëdhënien tuaj. Mund të jetë vështirë për ju që të pranoni se nuk keni patur të drejtë, por në veprimet tuaja mund të shprehni dhe të pranoni një urit më të mirë dhe efektive. Partneri do të kuptojë atë që ju po i thoni dhe ka për ta vlerësuar përpjekjen tuaj. Nëse jeni beqar dhe mendoni se si të gjeni më në fund i kë, rishikoni gatishmërinë tuaj për një lidhje. Ndoshta ju mungon vullneti për të pranuar përgjegjësinë që do të vijë me një marrëdhënie serioze.